Ndër shumë aktivitete që mundemi bëa saj në Side, është edhe zhytja në ujë. E pikrisht, këto kena me bëone me Selimin, ku kena me u zhyt në ujë në bregdetin mesdhetar, edhe të këqyrëm se çka ka në ujë këto. Can I help you? A mund t'ju ndihmoj? Okay. Po, eja. Atëherë, çfarë po bëjmë? Tani po futim të copës dhe buke në shishe. Përse? Do t'i shqim peshtit në ujë. Pra duhet gjithë buken t'a vëmë në shishe? Po. All the bread on the bottle. E futim buken brenda, pastaj e mbushim pakës me ujë për arsye se kur jemi në ujë dhe kur e shtypim shishen, buka del më lehtë dhe peshtit vine hanë. Pra do të ketë shumë peshq? Po. Shumë mirë. A do të zhyteni sot? Yes. Po, kësmet. Rengaje? Nga Kosova. Kosova. Yes. Since how do you do this job? Prej kur merreni me këtë punë? Prej vitit 2000. Yeah, 2000. Wow. And is it boring? Po, a është e mërzitshme kjo punë? Kur vini ju këtu, kënaqeni. Mirë, po ne që punojmë çdo ditë këtu, është pak e mërzitshme. Çdo ditë në det, çdo ditë në ujë. Mirë po, gjithmonë njerëz të ndryshëm. Po, çdo ditë njerëz të ndryshëm. Po të mos ishte kështu, për një javë do të mërzitesha. Am I doing it good? A jam duke e bërë mirë? Po, shumë mirë. Pra, unë mbusha shishën e parë. Me çka kena me ushqy peshqit, do të thotë. Hello. Good morning. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ju lutem plotësojeni këtë formular. Okay. Un. Lindret Zogaj. Me këtë deklaratë shpalli Kosovën. Shtatë të pavarur. Vëdhe për këtë. Ky nuk është shambulli mirë që për në nënshkruj paletëzu, po... Po kemë kohë. You don't have license, huh? Ju nuk keni licencë, apo? Not yet. Jo, ende jo. Sot do të zhytemi dyherë, se cila zhytje zgjat 15 deri 20 minuta. Mes këtyre zhytjeve, ne do të hamë drekën. Gjithashtu, do të kemi kohë të notojmë dhe të rrezikemi në katin e sipërm të anijes. A është e rrezikshme? Jo, ne i kemi disa rregulla. Nëse i ndiqni këto rregulla, atëherë nuk ka rrezik. Po kur ka filluar kjo aventur? Ne e bëjmë këtë shërbim që 12 ose 13 vjet. Po turistët, a janë të interesuar për këtë aventur? Po, vizitorët janë të lumtur, të provojnë gjëra të reja. Ata kanë mundësi të shohin lloje të ndryshme peshqish, gjithashtu edhe muzeun. Po, me nëzë përpres. Kë hera parë për mu është zhytja në ujë, kështë që me nëzë përpres. Selim për ty? Apo dëmë të ashtë dhe ti në mushë? Hajtë. Hajtë kujte, opa. Sot do t'i kemi dy zhytje, në përgjithësi rreth 40 minuta. Secili nga ju do ta ketë instruktorin e vet. Krejt në fillim ju do ta vendosni këtë jelekun i cili peshon rreth 25 kg. Kur të zhyteni, në fillim ndoshta do të ndiheni në panik, mirë po ju duhet të qetësoheni dhe ta kontrolloni frymarrjen. Kjo bëhet me këtë regulatorin të cilin duhet ta kafshoni dhe ta mbuloni me buzë dhe gjithmonë merrni frymë.
Gjëja e dytë më rëndësishme janë veshët. Kur zhytemi poshtë, ju do të ndjeni presionin e veshëve, të cilin e balanconi duke mbyllur hundën dhe duke i dhënë shtypje veshëve. Çdo një ose gjysmë metri do të ndjeni presionin e veshëve. Unë do t'ju pyes çdo herë se a jeni mirë. Nëse e bëj këtë levizje, kjo do më thënë se është çdo gjë në rregull. Nëse jeni mirë, e bëni edhe ju këtë gest, nëse jo, atëherë levizni dorën kështu dhe më tregoni se ku është problemi. Nëse mundemi e rregullojmë problemin brenda në ujë, nëse jo, atëherë me këtë levizje të gishtit, do të dalim në sipërfaqe të ujit. Gjëja e tretë është maska. Kur shkojmë poshtë, do të ndjeni presionin në fytyrë. Nëse ndjeni se keni shumë presion, atëherë fryni me hundë dhe gjithçka është në rregull. Nëse ju hyn ujë në maskë, ngrijeni kokën, mbajeni maskën me dy gishtrinj, fryej me hundë dhe uji do të dalë. Provu rrobat e zhytjes. It's easier. Ah, okay. Nice. Testing it. Yeah. Oh, I look so skinny. But help me. Okay. Thank you. Okay. So we will wait till we are ready. Thank you very much. Yeah, you want longer? Sunset. It's hot. Çfarë dalin foto të mira. Këti na i duhen dy njerëz për me vesh. Thank you.
Bobi! Kaka! Fără experiență! Çok güzel! Çok, çok! You like it? Very, very, very much! It's perfect! Yeah! Smehek fancer! I enjoyed it! Thank you! Mirë se ardhët Lindrit. Unë jam pronarja e Anijes. Si jeni? Unë jam shumë mirë, veçanërisht pasi bëra zhytje për herë të parë. Dhe a ju pëlqeu zhytja? Po, e kam shijuar në maksimum. Ishte një eksperiencë mrekullueshme. Nuk e kam ditur që do të ishte kaq kënaqësi dhe relax. Ishte interesante kur gjatë zhytjes mund të shihje peshqit dhe gjithashtu muzeun. Në fillim po ata vështirësi me veshët, mirë po instruktori me udhëzoi dhe gjithçka shkoi mirë. A ju ruat të shihni shumë peshq dhe çfarë lloje? Përveç meje, po shumë lloje të peshqeve. Nuk ja di emrat, mirë po ka pasur shumë. I don't know their names, but there were a lot. A pe oktapod? Po, edhe oktapod. Ishte çmenduri, sepse instruktori e po një oktapod të cilin nuk e pash fillimisht, sepse ishte i strukur në një vrim, ishte i mahnitshëm. Faleminderit shumë që na keni vizituar.